Smuj pa ato. Po përderisua i ka menu më në tratu, s'ka menu as për mu as për fmine vetë. Ju lutëm të regom një qka me bu. U shpit babës smuj me nejtë. Së mbranuj me fmi. Për shëndetje, nëse kësha mujt me mbet anonim, po du me të regu një pjesë të shkurt jetës dhem. Unë jëmë rrit me probleme familjare, e me probleme të jetës, shërri probleme më familje, unë devijova deri sot dikur e gjeta fatin tem. Fati jam i jetës e fillim mosin shumë mirë me mu, u konaj që jetën tem barë e ze ka bu me në gjyra. Mas ju martum, e mbet ashtë atë zonë ndryshe i krejtësisht. Prej nga atim fillim që ka qenë, kër e ka marrë vesh që jam shtatë zonë, e ka prit për mirë. Po me kohë ndryshoj krejt. Janë niske me dalë dhe i mëngjesu këthejke. Dhe unë jëmë konë shumë gjelozë e vetë shame kom po delë tëjke me shok. E filloj edhe me mshif telefonin, kur flejke e qitë kënë aeroplan. Mos me mujt me shkru e as me thirë kërkush. Kur ja prekësha telefonin u tranojke, dhe i dikur janë isi edhe më maltretu. A pe disi durojsha, se e dojsha, dhe ri paradodit i janë zona do adresa falco, me emrët vetë. Po që gjithmon kom dyshu, e më thëjke jos është jemi. Kur janë zona këtë mesajët e sene bëj ke bëjnë fëmi që së më ka të rathu kur për shukët e vetë, e kanë qilë, e kanë full me pjotë. Unë i kam thonë që këtë i duroj për të rathu një jo. Unë tash jam shpitem, a im ka bloku në të në orën, fëmin për do një marë, po unë s'ja bo. Edhe pse familja për më thujnë veç edhe sët e s'shkonja që në fëmit, që të dirë s'kite na, se na fëmi t'u i smojnë. Nuk po di që ka me vepru, unë e du t'je për shumë, a jo mënu me ma dëshmu që më dënë e së më ka të rathu kur po. Unë prej që i këm poqë ato mesajë e thirje jëmë ti për keqë. Smuj pa to. Po për dërisua i ka menu më në tratu, s'ka menu as për mu as për fmine vetë. Ju lutëm të regom një qka me bu. Unë shpit babës smuj me nejtë. Së më pranuj me fmi, e unë pa fmi smuj. Po, qysh mi avu së përdi. Falinderit shumë për mundësi një histori tjetës. Dëzdo të mirë.